të i kini 24 që ta është 24, 24 vjetë. Ha, ta. E rej. A po është e rej. Shaka. Së du i vanojnë. Unë e po du, unë e kam dëshir, me ronë dashni me dikon, kështu shumë. A do të tëmë diçka të jetë dashuru me, pas nuk e kupton. Ja me dashuru me, po nuk e kuptoj. Po nuk e kupton. Në konë hamomi një mund dashuru me. A që s'me e kuptoj. Ha? Në konë. Aj, në konë. Kanë zonë të më konë të hamomi një mund, unë e dashuru me. A të din ti. Tregoj gocë është. Mu mje përshtypjen që je dashuru me. O, a ki cigore? Jo. Prof, a ki cigore? Albeo, shko me një tre cigare. Të one? Të Elvedina. Ku ka qenë Greku, po është Elvedina të në shqipë. A ta është ti ku kja? Po, aty të e... O, yes. A se gaj cigare, e pime dhe hikme. Pse, bre... Falem dhe, dini më të mirët. Unë nuk po bëjë rak tak. Hajt bëllë hana po qoërsh. Ku shetës ma let. Let, që alë, që atë duani, do shetës Albeos dhe sekunda. O, po zhjojnë banorë, se rak tak. Shko ti dhe hanë. Kish në shku më kanë ditën, po... E dina, ka e ku ma bëgjë. E, në vërë. Gjej të elin dhe kujtë. Elin? A. E, e, Luan, e, Luan. Se me nënë që ha provokime unë. Po për një përgjë. Sa të më bështë, sa të më nënë, është të më bërë provokime unë. Dika më hëtë një ashtë tëtë të topë arjeshtë. Ba, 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 ba. Zatë mi kopë, dhe s'pishof. Jo, unë zbëna provokime. Jo, arë, se ka me ty. Po, se ka me ty, jo, borë. Ne kuptove, sa më nënë dhe ba, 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 rjeshtë. Engelte, hikte. Topa, topa. Te kuptu që e kam atë viti që e qëj njeri jorë aty ku duhur, ose s'ka. Hep në shkallë, të drejtëm. Ore, se mos në kishë kuptohë është tire. Qa? S'ka mos në legjojë unë, bëjmë shaka e bëjmë... Unë po keq kuptohëna, pse kur jëmë keq... Se për ma bërë për të rëshket. Për zotin të për? Orë shita. Rëshiti guja. Po adi une që se ki për diçka për normalisht. Mos ta min për atë pjesë. Po, thjesht. Rriqet, rriqet. Po me Greku na ozu kjo? Shdi. Në gjovë të bërtit? Shdi, sanë. E, që patë me Greku në ti me? Që patë me Greku në ti? Se në gjosha zonë, a be, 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 be. Sanë, bre. Shdi, se ju më kanë jashtë, shdi. Arëfshë. Në sanë. Arëfshë. A, se dhe ishtë ta me tonë, dhe shka harë.